Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. As mos e mendoni t'i bëni tatuazh, jam mënyrat që trashin vetullat tuaja brenda pak kohësh. Është shumë e rëndësishme që t'i bëni harqet e vetullave të bukura në mënyrë që t'i jepni formë fytyrës tuaj. Në këtë artikull do të mësoni disa këshilla nga ekspertja e make-upit dhe vetullave, të cilat do t'ju ndihmojnë t'i rregulloni ato. Vetullat duken falco kur ju e bëni katror fillimin e tyre. Krijoni hije të lehtë duke përdorur lapsa ose furçë të hollë. Krijoni një formë. Përdorni një maskara ngjyrë kafe. Po e bëni bishtin e vetullave shumë të gjatë. Nëse e zgjasni tepër bishtin, jeni duke krijuar efektin e vetullës së rënë. Vetullat tuaja duhet të përfundojë aty ku fytyra juaj ngrihet lart dhe ku lapsi takon kockën. Jeni duke ekzagjeruar me harkun. Ju mund të dukeni të zemeruar ose të habitur kur i bëni harqet e theksuara. Mbajeni lapsin e vetullave në anën e kundërt mes flegrën e hundeve dhe mbusheni vetullën diagonalisht me qendren e syve nëse doni vetulla me hark. Rregulloni përposhtë vetullat me ndihmën e një furçe. Në pjesën e sipërme të vetullave bëni një çati me laps të lehtë. Jepini dorën e fundit me një furçë. Vetullat nuk po jepni formë. Ndiqni formën e vetullave të tua aty ku ka më shumë qime, nëse nuk keni kohë të takoni një ekspert. Ju shihni vende bosh. Përdorni një furçë me kënd ose një laps që të mbushni vendet bosh në vetull. Me maskara për vetullat grumbulloni këto të fundit. Vetullat e trasha janë rikthyer në trend viteve të fundit. Ju mund t'i rrisni dhe t'i forconi ato në kushte shtëpiake, në mënyra natyrale. Në këtë mënyrë do të mund të evitoni trashin e tyre me produkte kozmetike, të cilat mund të jenë edhe të dëmshme dhe shpesherë jo shumë estetike. Në vazhdim mund të gjeni disa përbërës për vetullat tuaja. Vaj kokosit. Për të pasur vetullat të dendura, ju mund të përdorni vaj në kokosit. Proteinat e ndryshme si vitaminat dhe ushqyes të tilla si vitamina E ndihmojnë shumë në kujdesin ndaj vetullave. Vendoseni vaj në kokosit në pambuk apo në gishtërinë dhe masazhojeni lehtë vetullat. Lëreni vajin të qëndrojë gjatë natës dhe në mëngjes pastrojeni fytyrën. Do të vëreni ndryshimin më një herë pas përdorimit. Vaji ulliri, përveç rëndësisë që ka në përgatitjen e shumë ushqimeve, vaji ullirit me proteina dhe vitamina që ka ndihmon në rritjen e flokëve dhe vetullave. Aplikoni vajin e ullirit përpara gjumit. Lëreni të qëndroj për 30 minuta dhe pastaj pastrojni fytyrën me ujë të ngrohtë. Përdoreni në mënyrë të rregullt këtë recetë për të parë rezultate sa më të mira. Lëngoj qepës, edhe pse mund ju tingëlloj çuditshëm, lëngoj qepës ndihmon në rritjen e flokëve dhe vetullave. Lëngu ka shufur i cili përmirëson prodhimin e indeve të kolagjenit të nevojshme për rritjen e duhur të vetullave. Masazhojeni vetullat me këtë lëng dhe lëreni të qëndroj për 5 minuta. Pastaj pastroni fytyrën me ujë të ngrohtë. Të verdhat e vezës. Qimet e vetullave janë të përbëra nga proteina e keratinës dhe veza është një burim i madh i proteinave. Kështu ajo mund të ndihmoj në përmirësimin e shtimit të qimeve të vetullave
në trashin dhe rritjen e shpejt të tyre. Ndani të verdat e vezës në një enë dhe lueni vetullat. Lëreni këtë përbërës të qëndroj 15 deri në 20 minuta. Dhe pastaj shpëlani fytyrën me ujë të ngrohtë. Ky është produkti vetëm që forcon dhe trash vetullat brenda një muaji. Do ngeleni pa fjalë. Shpesh mes femrave qarkullon shpreha se nëse fytyra i ngjan një pikture, vetullat janë konturet e saj. Kjo është arsyeja pse ankohemi gjithmonë me miket se vetullat tuaja nuk janë ashtu siç doni, që parukirja nuk di tua heq dhe as nuk po arrini të gjeni formën e duhur. E thënë më ndryshe, të flasësh për vetullat është një temë gjërë më vete, pasi arrin të ndryshojnë paraqitjen e fytyrës, të theksojnë tiparet dhe të plotësojnë në mënyrë harmonike me kapin. Për vite me radhë, vetullat e holla kanë qënë të preferuarat e shumë femrave. Për vitet e fundit vjetë re një dëshirë për të patur vetulla sa më të plota dhe naturale. Në qoftë se jeni lodhur duke konturuar çdo ditë vetullat me laps për të patur vetulla sa më të plota dhe naturale, atëherë këto këshilla do të trashin vetullat tuaja brenda pak kohësh. Me këtë trajtim ju detoksifikoni folikulat e qimeve dhe eliminoni toksinat nga lëkura. Dhe përbërësi sekret është gjeli aloe vera. Aloe vera ka në përmbajtjen e saj shumë antioksidant dhe substanca hidratuese të cilat ndihmojnë duke ushqyer qimet e vetullave dhe parandalojnë rënjen e tyre. Kjo është arsyeja pse liderat më të mëdhenj të industrisë kozmetike i kanë kthyer sy tek vlerat e saj të mrekullueshme. Merrni një sasi të vogël xheli nga aloe vera dhe me ndihmën e gishtit tregues ose të ndonjë furçe, lueni vetullat para se të flini. Lëreni të veprojë tërë natën. Në këtë mënyrë, lëkura do e përthith ashtu si duhet. Të nesërmen lani fytyrën dhe vetullat tuaja me ujë të vakët. Ky veprim duhet përsëritur 2-3 herë në javë. Vaj kokosi dhe pambuk. Përgatitja: futeni pambukun brenda vajit. Më pas merreni pambukun në vetullat tuaja dhe lyeni. Më pas mbajni vetullat të lyera me vaj gjithë natën. Këtë gjë bëjeni çdo ditë pasi jep rezultate shumë të kënaqshme. Kjo sepse vetullat kanë përbërje proteinike dhe vaj kokosit, i cili ka në përmbajtjen e tij acid hyaluronik, vepron duke parandaluar dëmtimin e vetullave dhe duke stimuluar rritjen e tyre. Mënyra e dytë, përbërësi që do t'ju duhen janë vaj kastori. Merrni disa pika vaj kastori dhe lueni majet e gishtave dhe lueni vetullat tuaja duke i bërë masazh. Lëreni të qëndroj për 30 minuta dhe më pas pastroni me ujë të ngrohtë. Këtë ritual duhet ta kryeni çdo ditë. Nuk rekomandohet për gratë shtatzëna dhe tek personat alergjik. Lëng qepe. Merrni një qep të vogël dhe lëreni në ujë për 2-3 orë. Shtrydheni në frullator dhe lëngun që përftohet aplikojeni në vetulla. Do habiteni nga ndryshimi që pas javës së parë. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton.
Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!